Mirëdita, takohemi sërish në këto çështje gjuhësore, të cilat përpiqemi paksa t'i trajtojmë shkurtimisht dhe t'i shpjegojmë më qartë. Shkrimi i datave duket si diçka shumë e thjeshtë. Kur duam të shkruajmë një letër, ne më njëherë vendosim datën. Si duhet shkruar ajo? Në qoftë se vendosim ta shkruajmë me numra, për shembull 20/09/2019, numrat nuk duhet të ndahen me vija të pjerta, por me pika. Pra 20.09.2019. Në qoftë se duam të shkruajmë muajin me shkronja, ai nuk duhet të shkruhet me gërm të madhe, por me gërm të vogël. 20/07/2019. Ndikimet nga gjuhët e ndryshme kanë bërë që tek disa njerëz të jetë ideja që muaj duhet shkruar me gërm të madhe. Në Shqip ne duhet ta shkruajmë me gërm të vogël. Ose në letrat e ndryshme zyrtare, nëse vendosim të shkruajmë qytetin përpara datës, duhet ta shkruajmë kështu: Tiranë, Presje, M 20/07/2019. Një paqartësi tjetër dhe një pasiguri si rjedhim duket se është edhe shkrimi i fjalëve rrugë, shesh, bulevard tek emërtimet e ndryshme. Si duhet shkruar? Rruga Mine Peza dhe rruga e Kombit. Në rastin e parë, rruga duhet shkruar me gërm të vogël, sepse nuk është pjesë e emërtimit. Dhe emërtimi Mine Peza, si emër i përveçëm, shkruhet me të madhe dhe futet mes thonjëzave. Ndërsa në rastin tjetër, rruga e Kombit, këtu emri i përgjithshëm rruga duhet shkruar me shkronjë të madhe, sepse është pjesë e emërtimit. Edhe rruga, edhe Kombit shkruhen me gërm të madhe. E njëjta logjik edhe për fjalën bulevardi, me shkronjë të vogël ku qëndron përpara dëshmorët e Kombit, që futet mes thonjëzave, ndërsa me gërm të madhe kur është pjesë e emërtimit, si në rastin bulevardi i madh, ose sheshi me të vogël, Skënderbe me të madhe dhe futet mes thonjëzave, dhe në rastin sheshi i flamurit shkruhet me gërm të madhe sepse është pjesë e emërtimit. Cila është fjala e huaj që kam zgjedhur për sot? Konciz. E kam dëgjuar një stil të foluri konciz, një mënyrë të shkruari koncize. Atëherë, konciz vjen nga latinishtja me rënj concisus, që do të thotë fjalë për fjalë të ndash, të coptosh në copëza më të vogla. E marrë kjo në ligjërimin e përditshëm është përdorur për mënyrat e të shprehurit, të folurit, të shkruarit, të krijuarit. Pra ai që shkruan, flet, krijon, ka këtë mënyrë të punuari sikur ta ndaj me copëza të vogla, shumë i qartë, shumë i sakt, shumë i përmbledhur në gjithçka që bën dhe thotë. Atëherë, në gjuhën shqipe, ne mund të përdorim përcaktorët, pra mbiemrat, i përpiktë ose e përpiktë, që do të thotë respekton çdo pjesë të ligjërimit, ose të shkruarit, ose të procesit krijues, pikë për pikë. Ai është i përpiktë, ka një stil të folurit të përpiktë, një mënyrë të pikturuari për shembull, të përpiktë. Dhe emri jo konkret përmbledhës që krijohet nga ky mbiemër është përpikëri dhe jo përpikmëri, sepse edhe këtu shumë herë ka disa pasaktësi, ndodh që të fusim një m aty ku nuk duhet. Pra, përpikëri dhe jo përpikmëri. Ju falenderoj që më ndiqni të shumtë, ju jap takim radhës tjetër. Miru pafshim!